Shërbimet e policisë kufitare kanë kaluar për kontroll të detajuar në vijën e dytë një autobus të linjës Durrës-Milano. Nga kontrolli i imtësishëm në bashkëpunim me specialistë për hetimin e trafiqeve të paligjshme dhe autoritetet doganore kanë gjetur të fshehur në pjesën e pasme të autobusit 26 paku të mbështjella me natriban, brenda të cilave kishte lënë narkotike të dyshuara si heroin me peshë 13 kg e 750 gram, e cila u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Në vim të jetimeve të para jetimore, strukturat e traficeve dhe ato të drejtoris vendore kanë arestuar në flagrancë shtetasit me inicialet, M.P. 32 vjet shpanues në Rogozhin, pronari firmës e linjive së autobusve, për 57 vjet shpanues në Fier, drejtuesi autobusit ku gjen lënda narkotike. Qatë kontroli fizik, shtetasit me inicialet, M.P. ju gjet edhe një dozë lënda narkotike e dyshuar si kokain, qithashtu në cilësin e pravus materiale ku sekuestruan 8 celular. Strukturat e policisë në bashkëpunim me prokurorin vijojnë punën për zbardhjen e plotë të këtij rasti për identifikimin dhe arrestimin e personave të tjerë. Materialet i kaluan prokurorisë.